Nocioni një rendi të ri botëror ka qenë një teme spekulimeve të mëdha, duke shkaktuar shqetësime rreth dinamikave të fuqisë globale, veçanërisht në kontekstin e rivalitetit midis Shteteve të Bashkuara, Kinës dhe Rusisë. Megjithatë, është thelbësore të dallojmë rrugën që na çon drejt një të ardhmeje të shënuar nga bashkëpunimi dhe përparimi kolektiv në vend të konfliktit dhe ndarjes. Bota sot ndodhet në një udhë kryq, ku vendimet që marrim mund të formsojnë fatin e brezave që do të vinë. Gara për dominimin midis këtyre fuqive globale nuk duhet të jetë sinonimi armiqësisë dhe konfliktit. Në vend të kësaj, ajo duhet të nxisë inovacionin, bashkëpunimin dhe një kërkim për prosperitet të përbashkët. Ndërsa ekzistojnë dallime në ideologji, qeverisje dhe strategji midis këtyre kombeve, qëllimi më i madh duhet të jetë shfrytëzimi këtyre dallimeve si katalizator për ndryshime pozitive, bashkëpunimin në adresimin e sfidave të përbashkëta si ndryshimi klimës, krizat globale shëndetësore dhe pabarazia ekonomike. Nuk është thjesht një zgjedhje, por një domosdoshmëri për mbijetesën dhe përparimin e njerëzimit. Bota është ndërlidhur në mënyra të paimagjinuara më parë dhe veprimet e një kombi kanë një hon globale. Në kushtet aktuale është e vështirë për të bërë një parashikim të sakt të fytyrës që do të ketë bota për dekadat në vijim. Nëse ky rend do të jetë akoma, do të vazhdoj të jetoj, apo do të kalojmë në një sundim të ri me një qeveri globale, një monedh, një ushtri, këtë do ta tregoj vetëm koha, pasi është i vetmi mjet që disponojmë për të mësuar rezultatet dhe të ardhmen tonë. Balkani është seismografi i trendeve globale që do vinë në dekadat para nesh. Ashtu ka qenë dhe ashtu do mbetet. Sicila ideologji në fund e shef ideologjin që vjen në horizont si kërcënim dhe si një teori konspiracioni. Ashtu ka qenë dhe ashtu do mbetet. Prandaj nuk e kuptoj dhe nuk duhet të marrim kohën ndaj të kritikës dhe i rendit të ri botëror si diçka në vetë negative apo kërcënuese. Rendet gjithë një evoluojnë, gjithë një pësoj ndryshime, kalojnë nga një fazë në fazën tjetër. Jo gjithë një ato shkojnë për shtati të gjithëve, por në fund të fundit kjo është e thjesht çështje evolucionit të shoqërive si të gjithë gjithë tjetër. Mendoj që për momentin, paktën edhe për shumë dekada, nuk besoj se do kemi ndonjë ndryshim të madh të ngjarjeve ndërkombëtare, për një arsye shumë thjesht. Ajo që thatë juve që do ketë një qeveri, një ushtri, një monedh, ndodh vetëm kur të gjitha shtetet e këtij planeti të aplikojnë të njëjtin sistem politik dhe ekonomik. Në rastin konkret, sistemi mbizotërues që po tregon që ka treguar më shumë sukses dhe stabilitet është sistemi demokratik dhe kapitalist. Nëse shtetet e tjera, Rusia, Kina, apo në një shtet tjetër që i quajnë veten anti-sistem, anti-përëndimor, tjetër, janë do t'jenë kaq të aftë sa të ndërtojnë sistemin e tyre që t'i kundërvijet sistemet ekzistues për ta nxjerrë jashtë lojë, le të themi dhe të ndosën ato sistemin e tyre, atëherë bota do shkojë sipas sistemit të tyre. Po për momentin nuk mendoj edhe për shumë dekada nuk mendoj që sistemi aktual do goditet. Алло. Здравствуйте. Да, Ксюша, привет. Это ты? Он где махал?